Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit të Syrit Blu dhe ju miq të programit Takim me Benin. Takohemi edhe këtë javë me emisionin më të kërkuar në diasporë me programin Takim me Benin. Me mua dhe për ju sot është këngëtari i mirë njohur. Besoj se gjatë intervistës së cilën ne do të ndajmë së bashku, do të kalojmë çaste të këndshme. Me mua dhe për ju është këngëtari i mirë njohur Arbërar Bashota. Mi mbrëma, Arbërar, mirë se në erdhët. Mi mbrëma, mirë se vë gjitha. Ta kemi Benin. Mi mbrëma, mirë se vë gjitha. Arbërar, pak më flitë për vetën, me sigurit e dinë shikose tanë, do të dinë se kush është Arbërar Bashota, nga Vjenë. Se por jo përshëndes televizionin Syri Blu dhe stafin, i përshëndes dhe gjithë publikun. Unë jam Arbërar Bashota nga komuna Klinës. Me muzikë, kam muzikën si tradit nga familja, ku më ka kënu babi për para me këndojmë këmë me vlezrit, me motrat, e kështë më radha. Një fëmiri e juaj si ka qenë, kujtohet pak, ndështë të këthemo pak të ajo fëmiria juaj, po, me qëfar kushte i rritë pak spjego? Prindin e këmë pasë arsimtar të gjuhës dhe letërsisë Shqipe, kam fillu qysh në moshën 5 vjeqare të këndoj në përdasmat, si me parë që shenë bëhodasmat në Kosovë traditat e me pashme, me lezrit, me muzikë folklorike, burimore, shqiftare, tipike. Një fëmiri, e juaj ka qenë... Qysh në fëmiri në moshën 5 vjeqare kam fillu në përdasmat. Ki qenë një thmi i madhe për i voglin familje? Jem i dyti prej vlezërve. I dyti. Në shkollë, shfar në zonë si ki qenë? Shkollë kam qenë zonë si shkëllqyshe. Shka të kujtojtë nga ato momentet? Shka të kujtojtë në fëmëria jote? Ka marë pjesë në shumë koncerte, në shumë bramje, kujtojtë shumë raste. Ka qënë jetë a pak më ndryshë edhe i kurë. Të kam bedo një kujtim nga jo fëmëri? Kujtohet ditë qëka ndë një interesant, kërë i ko një vogël? Po, ka shumë, po se ti cëllën të tregaj. Kam qënë në zënë si shkelqyshëm, po kam qënë edhe pak problem. Në për shkollë, ke qënë problem? Po, më ndaj kështu të shvija. A, dhe më tonë, ke qënë një zënë një fëmi që kësi jetë pak probleme edhe në familje? Pak ma interesant, jim kom pak ma i dalun, pak ma i veçant. Në shfar raste ke qënë problematik? Po më ndaj pak ma qesharak, ma... Ki ik prej orëve të mësimi? Jo, jo, absolut. Kishku mas vajzëve, ndoshta kësi jetë probleme në familje? Jo. Kujtohet një rast, kem shku në shkollë pak ma herët, edhe ishte një mësës Rama, Ram Bashota, edhe hypëm dritarën, duke shikuaj të shfaqë mësim, procesin mësimor, edhe aje di kësi në haknojnë me bashkë me lavën tem, tha, a bëdo një muzikë, edhe si tha muzikë, thash me zikurit dërme na thirë me knu, thash povër, tha, ajde e një vrana, si e vutë glasa, që të dorën. A dhe jo rajë. E që të dorën, dhe rejë. Ta, që e vëzika ju, se kemi më dritare. A e nësët me qajt apo me knu? Ja, s'kem qajt, as knu më bas hecë, ma, u kry vëzika. Dolmi pak të muzika, se zbulove talentin tëndë? Kush e zbuloj talentin që këtë? Talentin e ka zbulu baba, Jaher Bashota. A i ka këndu në për dasma, edhe qysh e vogël me instrumentet e shpija, filla i shumë ka pak me qifteli, të i ra pak të këndu, edhe të i mësu këngët, marak, ku këndoj ka i, dëgjëshëm, edhe aja ka posë si kem talent, edhe kem fillu me kënu në përdas më bashkë, baba em për para ka kënu me komandant të legendar mu i Krasniqin, me Recep Selimin, me Vlezri Dakaj, Mandej e rritëm në pak në moshën 5 vjeqare, kem në Youtube, ku
ku kem këndu në përdasma. Ju thatë prej moshës 5 vjeqare keni fillu të mjeni me muzikë. Në përdasma, 5 vjeqë. Gjatë shkollimi që keni qenë, keni morë do një pjesë në për festivali për thmija, po do një... Unë kom qenë edhe antari shëqërisë kulturore, shod Galica në Drenicë, në Drenas. Kem marë pjesë në shumë festivali. Klinë, kem marë pjesë edhe në Tuzë. A keni morë do një qmim, do një rëmbi? Kem dzo vendin e dytë në Klinë. I këndojmë lirisë që më bëhet për një të lintin e komandantit legendartë Mujë Krasniqit në Qërshorë. Farë festivali e ka qenë e qenë? I këndojmë lirisë. Folklorore? Folklorik, folklorik. Me shodë Galicën, bashkë me grupin. E këm posë një këngë për Fehmin Ladrovësin. Ju thatë që talentin e ka zbëllu i atë juaj, familja. Sa të përkrojnë familja, do më thonë muzikë? Familje më kanë përkraja ashtë mos se shumë i falendëraj zemrë për gjithë shka, me qenë se ta shprapë jem me vlau, e kom vlau në si bojnë muzikë në përdasma. Muzikë pak ma populore, ta shë se kanë dru pak metoda, edhe me motra, me vlezër, prapë e vazhdojmë rrugën e babes, jahirë bashotës. Sa kongi keni drita shtua, dhe më thonë, a ki... Dëri thani, kem këngë që i kem këndu për dëshmorët e lirisë, mujtë thamë si nbi 10 këngë. Edhe e kam një këngë për dasma, kom bo një qka një klip, edhe tash do të vazhdoj prapë në projekte gjatë këti viti kësmet. Cilet kanë qenë hapat e parat karierës të ndët kujtot, kur dole për herë parë në skenë? Për herë të parë në komorë pjesë në Shodë Galicë e këmë bëndë të planetin në Gjilanë për Fehmin Ladrovësin në RTK, Radio Televizionin e Kosovës. Aty e këmë posë për herë të parë, televizion. Si shenë ato emocionit pak në thujë? Emocionit shumë të naja. A fillon më të drithë kam të zemra? U drithë shumë kam të ka pak. Emocionit naja. Ju thatë që keni pak albume, kongë, a mund të në thoni me kanë bashkëpunoni, kush i shkruun? Tekstet i shkruun Jahir Bashota, baba, është profesor i gjuhës Shqipe, dhe ka shkru tekst për dëshmorë, shumë edhe tekstet tjera. E kom një kengë dasma, e ka shkru Senka, nga Shkupi, kengën e komponu të Gjeni në Shkup, në studio të Gjeni. Edhe e kom një këngë të Lezre Valio, Puthje Tona, që e kom këndu edhe ato. Edhe tash pritë dhe diçka e re. Ju dhe më thonë, jate është taj që i shku në testet që të përkra, dhe më thonë me vazhdo me shku me muzikë. Por ka financimi atë përkrajnë? Po, më përkrajnë dhe ka financimi, po e përkrajnë edhe vetën, pak. Po dhe një... Projekt këtë realizume, apo pritët do një klip, apo se shkallë punë, lëmëtova në YouTube, së në pash asë një videoklip. Ku ka qenë e pak problemi, dëmë thamë, për shfar ashtu e s'ki bë videoklipe? Problemi ka qenë në sezonën e dasma, gjithë me dasma. Jashtë sezonës dasma, tani, hajtë pak ma vënë, hajtë pak ma vënë, kam bejtë dhe rejtho. Dëmë thamë, dishka probleme, budget, ose me videoklip? Probleme me budget, ma herët këm pasën të shtapak, tani jo. Ta një jopë, ta shpritet. Tuk në tala, vaj, keni e rep më sapot, keni papare. Muzik për vëllore, vashëm. Pritet do një videoklip, do një projekt? Pritet një projekt pas sezonës verore të dasma, para vitit tri. Do një bashkëpunim, apo do i vetëm? Ja, do tjetë një këngë vetëm nga une. Vetëm nga ti? Po. Po, atë ka morë mendja do njërë me bashkëpunu me do një këngëtarë? Ko pos disa oferta, po... Nuk këmë bashkëpunu dhere me tani, me ndojnë në klip, në përdasma po, në përbrami rinore të ndryshme, këmë punu me gjithë kolegët, i falendrojë gjithë, nga zemra, i urojë suksese, kemë kalu shumë mirë. Për shumë dhe një videoklip nuk pritët? Videoklip dhere tani jo, pritët në të armen, momentalisht vetë do të bëjnë një, pasaj edhe bashkëpunim. Si pas jush... Me kanë kështë dashë me ba një klip ose një projekt, me cilën këngëtare, këngëtare? Për shambëllë, me kalashin a kështë e këtë një?
Yes, nuk thëm me ato, po thëm me një diçka ma... Dështë ati kishë marë fansat krejtë? Pa tjetër. me tjetër dikon, isha bo një klip. A ndoshtë ai alergjik ndaj fazimit saj? Nuk e thëm ato. Si ndihesh për ma për shambull kur dikush ti këndon këngët e tua, ka ndonë dhe një mi ti këndu dikush këngët? Po, mi kanë këndu një jashtë zakonisht mirë, te e për mirë. Nuk kam shumë këngë, po ato që ma kanë këndu, im dhije mirë. Atë ka ndonë, mi thonë dhe një herë, për ma për shambull, mos ma këndu se s'po ma këndon mirë. S'ka ndonë, ja, si thëmë ashtu. Se bëdhe zakonisht edhe une i këndoj këngë të dikuj, do shta... Ose të kontër të në ty dikush jatë ka thonë? Ja, nuk më ka thonë, nuk më pasë këtë problem. Me qënë se këmë këndu këngën e vlezër, alio, puthje thona, po s'ku pasë problem. Garanës ta kanë ditë numërin se me pas ditë përshin thirë. Tekst shkruusja, si e ka shkru këngën e tyjnë, ma ka shkru një këngë mu, po nuk më pasë problem. I përshëndes edhe ata nga zemra. Do mi pak të mbromje të rinore, sa i aktiv të në për mbromje rinore në Zvicër? Zakonisht në mbromje rinore në Zvicër, mund të thamë gjdo të pramët edhe të shtune, gati iftum në për mbromje, në për diskoteka, edhe jashtë Zvicrës. Në Gjermani, në Itali, e kështu me radha. Ku e ndin vetën ma mirë në Zvicërë, apo në Itali? Po, tani me qenë se jetoj në Zvicërë, ndi vetën pak ma mirë ma në Zvicërë. Dhe më ma shumë pare me në Zvicërë? Atmosfera është ma e nxehtë. Qëfar këngë këndohet? Popullore, këndohet edhe Tallava. Tallava, ja? Po, po, pa tjetër. Po baladat? Baladat në fillim e njësë programin, e hapja programin me balada. Ma ndaj kërkohet atmosferë, valzim. Ju thaci se jo ti shkru në testet, a këndon do një test më ta shkruj dishka për jetën e vetë që ti me e këndu? Dheri thanis nuk e këm këndu, kështu pikrisht ati, me qenë se jetën në gërbet është pak e mërzitshme, e mundimshme. Ka rast isha të nejnë këtë në banes, edhe për shamëllë i kujtoj atë ditet kur këm këndu me prindin edhe me vlezrit në përdasmat shqiptare, për para, e ndjisha mungesën e vlezërve të babes, edhe e kom qiftelin, banese edhe mora qiftelin, edhe thash, hina live pak në Facebook, thash i përshëndes gjithë shqiptarët këtë që janë, personalisht thash i përshëndes babin ti me këngën dalë ka dalë, për vjen pleçninja, e kuptova si pleçninja për vjen ka dalë. Po të ja ki frikë për pleçnisë? Jo, si kom frikë, po për shamëll është ndrysh, kur kem qenë me familjen bashkuar të gjithë bashkë, është pak më ndryshe. Indjeva ato emocione. Indjeva ato emocione, për shambull, ke një rast ashtu si, mungesën e prindërve, dvlezërve, të botrave, indje gjithë, po në atë moment të indjeva pak më shumë. Si pas arbërorit, si është jeta një këngëtarit unë Zvicër? Ta thëmë të drejtë, një jeta një këngëtarit në Zvicër, është pak e rëndë është. Me qukështu e rënda, pa me jetu? Ja, me jetu është pak e rëndë, se këtu punohet në Zvicër, edhe unë punë e jashtë muzikës, prej të hanës dherit pramëtën, pramëtën shtundën këndën, vetëm një dile e ki përshem, parja të parja, venajte me fëmijët me bashortën, edhe atë dile nëse del një oferë diçka një dasë, ose një hangë familjarë, edhe atë ditë i prapë dikun, dhe thëtë për familje shumë pak kohë. A të ka ndonë ndonë herë me refuzu, do një ofje për më përshamë në përmbromi, ose ndonë një ahenqë? Ka një herë du të me refuzu pa tjetër, se du të gjindësht e fëmija. Këtë pagun ma pak? Po, se ato sve cekit e qmimi, po përmendoj du të ko pak për familje, për fëmi, për... Po me qenë se ta e shimi duha fru ka sezona verorë, do më thanë, sa i aktiv në për ahenqë e dashtë me të këni në Shqipëri, Macedoni, në Kosovë? Në Kosovë jem më shumë, edhe në Macedoni, por në Kosovë 90%. Në dasma i përshëndes gjithë dasmorët për përzedhen e tyre, si vjetë mund të thamë se në Korrik, ka fundi Korrikit edhe fillimi gushtit, dherën mes gushtit jem i rezervu në gjithë ditë. Do më thonë në dhe më pushim s'pas ka edhe në Kosovë, përse shkanë pushim? Pushim s'ka, shumë pak. Ishtë të ngajtë ma s'parëv. Qëfar zhëndri këndoni jo? Po tani, me qenë se rrinja dhe gjeneratet jenë evropianizu pak, ka ndëshu pak,
kuptohet muzikë popullore, muzikë për dasma, kërkohet edhe tallavaja. Përpas muzikës, keni do një aktivitet që mirëni? Përpas muzikës e kom punën, po, e kom punën. Çfarë punë punoni me çfarë mirëni? Elektricist jam. Edhe muzika të dyja të së bashku. A shkon rryma me muzikën? Vezoj si shkon, se rrim ki mjaft tash rrim edhe në trop, kështu, edhe ku vogloj tani pa kallët krejt. A të kujtoj do një moment ku të ka zonë rrima? Deri tani jo, për fat, se më ka zonë as dhe jerë, i shala së më zonë. Dë më thonë, të punu, a të ka ndodhe më dë njerë me kënu? Po, pa tjetër, me këtë kënu, gjithë ditën. Po, me zonë pak ma tullët. Cili vit ka qenë si pas jush që ti ka hopë rrugët e karierës tënde, që ka qenë më vitë ma i suksesën për ti? Unë mendoj vitë ma i suksesën për mu, ka qenë viti 2012. Pak ma i suksesë, e kom arrit atë që kom mendu ma herët, po prap nuk e kom arrit atë dëshiren, atë kulmin, cilin e kom si synim, si qëllim. Viti 2012 ka qenë vetë më i suksesshëm. E ku bo një album live, edhe e ku bo së lindjën e djallit të madhë, a i vetë ka qenë shumë i mirë. Gjëtë mira me një vetë. Shumë të mira. Ku e shofë mi 50 vitëve, Arbër Orena? Po, shpresoj edhe besoj si dhe tjenë pak me lartë. MTV, ja, dykonë. Në bashkëpunim me Rita Orena. Dishka dhe të bëhet kësmet. Nuk tha me Rita Oren, po nështë ta është e pa rritëshme. Jetës si ditë kur? Me dikon tjetër, po. Shpesoj edhe synoj për një ditë matë mirë. Po dhe zotë ishala. Falim dhe jërët. Do mi pak të jetëa private. Si duk është njëtën e përdetëshme? Jetën e përdetëshme, njëri... Duk është njëri tjeshtë, apo njëri tjeshtë, i qetë, i butë. Së kështu në s'kenë ku dhe që je i fortë. Falem dhe jërit, po. Njeri i qetë, njeri i butë, njeri i... Shumë mendje ma, pak... Jas, nuk e thamë si. Se ne pak shqiptarët ku dalim i në qytetë, ku frimu pak si pas profesionit. Garantë, po, para opinionit nuk e thu. Nuk besoj edhe mnjohin, edhe shumë mnjohin, nuk besoj si... Andështë anë këtë shkanë për stili. Jas, nuk besaj. A të ka ndonë... Nuk e di nga pomja, ndështë i duke dikuj, po unë jem shumë njëri thjeshtë bitë gjitha. A të ka ndonë dhe ku këni do në qytet, prej fondë sa fëtu me mordë një autogramë, se me bërtit dikushin mas ty? Po, ka ndonë. Ka ndonë më kanë katru edhe me këngëtar tjerë, për shemëll, ku këmë qenë pak majri. Ku këmë qenë pak majri, ku këmë një farë verzioni, atërë vërderke frizora. Ka thonë që të paki. Dikush të eke që shpat ka sapi, ka ndodhë një dasëm në Gjakov, më pëtë ke mësia dhe më Ramadani. Ka ndodhë... E këndive vete ma mirë atë shpatë e atë Ademi. Alla, Ademi në këmë pasë edhe si i dollë, edhe një shave edhe në pak ma mirë. E kom prapë. Atë ka ndodhë një fanë se jo t'ja, ku t'ka ponë që të me bërtit, më shkullë flukë më sti. Ja, s'ka ndodhe, me thy rrugën, me më pa dhe njëherë ka ndodhe, për shama. Ki pas problem për i bashkërtës? Ja, ja, s'ku pas problem. I kuptën, besoj se e kuptën, se edhe para se me më martu e këm pas këtë profesion. Me kë jetoni? Unë jetoj me bashkërtën time, cilin e përshëndes, edhe këm dhe dy djemë jam prind, edhe besoj se jam prind i mirë. Kam djallë i Lirjandin 5 vjetë edhe djallën e vogël, Florjandin, gati i mbush një vjetë. Zotit i lashtë. Talim dhe jërët shumë. Sa i kushto një rëndësi familje, sa ki ko për familje mi kushto rëndësi? Po, jashtë punës edhe jashtë muzikës, kohën, krejti, ja kushtoj bashkëortës dhe fëmijive. Me qanë se pak kohë është. Bënë e mendoj ashtu, se jenë punë, nga hana dheri të pramëtën, pramëtën mbramje edhe qëtunën me muzikë, vetëm dilën e ki 100%.
A ki pengesë diçka prej familjes që jo, mos me kënduna për mbrëmje e rinore? S'kom penges, absolut. Do me pak të garderoba, sa i kushtoni rëndësi garderobës? Garderobës si kushtoni rëndësi, bunë në mendoj si shumë. Qëmini më i larë që ki plehen një garderobë? Po, varet, për shembull nuk them të çmimi, se shikoj çmimin shumë, unë e shikoj ambështatet mu si duket. Nuk them se është për shembull i blej vetëm firma. A i dallon shumë me firma, me marka, po? Po, i blej edhe firma, po kam edhe ku blej edhe tjetër kund si m'pëlqen, për shembull. Si mu m'pëlqen edhe Zara blej edhe aty, për shembull. Kam edhe këmisha firme edhe kam përdorë. Armani? Po, Armani, Diesel, gjitha. Ka ndodhur një këmish me blej deri në 500 frank? Ka ndodhur deri në 300, ku blej. Se ju kujtar keni pare, mashallah. Po, jo, mashallah. Thëmë pra. Sa të pëlqen jeta natës? Ta thëmë drejti jeta natës, të pëlqen e së pëlqen, na momentalisht në këtë rrugë jemë. Edhe mu më pëlqen, personalisht. Po pleqë për para, ka thëmë jeta natës, gjithmonë të sjetë probleme. Në të ka sjetë të probleme? Nuk thëmë, nuk këmë posë probleme. Vëqë pare të ka sjetë? Po, pare po. Pare po, ka sjetë. Edhe mundim po. Të i që pare të? Jo, dheri të mërështi atë pare për shambull ki lodhin e ki mundim, për shambull me o dhejqë një dasëm në kusht e letë. Ose një mbrëmje, i e kryesori në kusht e letë. A të ka ndodhë dhe njëna për mbrëmje ose dasëm me dështu mësë me pas pare? Jo, së më ka ndodhë. Bakshisha? Ka ndodhë bakshisha, ka pak, po në kusht për ata qmimin e kemë për shambull. Varet edhe. Ma garanti se ban për pare muzikën? Ja, nuk thamë si se bëj për pare, po... A për të ti ka në ana paret? E kom edhe pak edhe në gjak muzikën. Jem rrit me tingujt e qiftelisë. Më doa thash për si arrin pare. Dalme pak të kuzhina, qëfar raport e ki me kuzhine? Na imi në kuzhina? Të thamë të drejten, jem shumë aktiv në gjitha. Edhe kuzhina më shkon përdore. Edhe nuk jam si zgjedhë shumë, po edhe kuzhinën për para zakonisht në Kosovë, kam jetu me prendë, i kom dihmu nanës. Se botrat i kemë pak ma të vogla, janë mas neve vlezërve, edhe për kuzhinë. I mirë po kështë. I mirë. Shumicin e rastëve i bënd t'i bashortës ushqimin, apo bashortja ma shumë t'a bënd ushqimin? Ja, bashortja bënd, po zakonisht unë përpara kom jetu pak në Itali, edhe jeta në Gërbet përpara ka qenë pak më ndryshe. Se meshkujt kanë jetu në Gërbet, edhe bashortë dhe i kanë posë në Kosovë. Dikush ka qenë pa martu, e zakonisht unë në Albanes mu më kanë thirë shëshëria kretë, më kanë thonë nanë. Se i përgatit qa darkën krejtve. Edhe diçka specialitete, edhe dhërë që nonë. E këtë rrasë, a i maronsh në dënja e bashortës? Do si maroj në herë, do si maroj. Shë do një papuqe për bashortës? Ja, absolut, jo. Ose do një... Zakonisht, ku të shkujmë në nga punë... Këja këllë ndër një gjellë pa krypë, pa diçka. Ja, s'ka në dohë. A këni makinë? Po, makinë, po. Qëfar makinë e vëzit një? Makinat i kom pak si garderobën, pak si smundje. Makinat i ndrej shumë. Shumë i ndrej makinat. Makinat i ki me smundja vetë, kështu smundje mas makinat? Ja, unë i shumë i ndrej, më pëlqejnë makinat. Zakonisht makinat sportive, moj. Edhe makinat maja. Ju si fëtyrë publike, si person qeni, sa i respektoni shenjat e komunikacionit? Shenjat e komunikacionit i respektoj maksimum, pa tjetër. Ka ndodhë bini viktime radarave? Më ka ndodhë në radara, më ka ndodhë policia. Me bëtë një selfie me radarin? Po, po, më ka ndodhë. Edhe më ka ndodhë policia në Kosovë, për shemëll, më ka ndodhë raste. Qëmimi më i mafë që i ki pagujtë për radar të kujtohet? Po, me të thonë drejtë në vitin e kalumë në Kosovë, isha me një dozim ka Gjakova, edhe stres shumë nga rkesë, ditë ndasim, natë ndasim, e kësha arru mikrofonin të vlavë, se më të njajti ndalë të kështë ndi dosë. Përta formi ma vonë. Po. Okej, në rajë. Përta për radarin, do më thonë, në ndë një qmim. Po, 200 e përfijet është gjithë radarin. Ato dhemë të një që? Ja,
Aja ka ndodhur. Se bjepet e. Një rast në Friburg isha të shku me një brami me knu me një darkë firmes. Edhe isha të e shiku rrugën në moment të fundit e kom po në tabelë, që është nga ona e majt me kalu në ondën e djathë. Edhe dhe ishë kohë e kuqe. Edhe ti të kondërtën. Dole në nej, fotografia. Qekin të aqunë? Po, po ti, të rrë të shvija. Pas, me legë, punë të mirë i ki? Po, po, momentalisht mirë. Mirë, s'kom posë probleme dhe rritani. Të dashur miq të programit Takim e Benin e këtu dhe mbaruan pjesën e parë të këtij emisionit. Jemi këtu për t'i dhënë hapësirë këngës të cilën na sjell në vazhdim Arbëror Bashota. Pra ndalem skenën. E ju shikues të dashur që ndrëni edhe me tutje me programin Takim e Benin. Televizionit Syrit Blu pasaj atmosfere cila mbretroj këtu në ambientet e televizionit Syrit Blu, u rikthyem sërish në pjesën e dytë të emisionit me musafirin tim.
Arbëror, tani jemi në pjesën e dytë të këtij emisioni, pra në pyetjet blitz. A momenti që unë ti parashtroj pyetjet, ti duhesh përgjigjesh në mënyrë të shkurtër dhe të shpejtë, je dakord? Patjetër. Në çfarë raste e mallkoni veten? Veten e mallkoj kurse ka ndodhur një rast që bëjnë ngarkesë shumë të madhe jashtë zakonshme vetes, e ka ndodhur. Sa ki besim në veten tënde? Në veten besim 100%. A jeni duhanxhi? Jo, nuk e përdore. Deri kur me këtë frizurë? Deri vinë dhe pak. Për çka mërziteni më shpesh? Mungojnë familja, ndje mungesën e familjes. Prindërve, vëllezër, motra. Para sa ditëve keni qarë me lotë? Unë jam tip i ndijshëm, ta thëmë drejten. Nëse shën një film ose një rast, diçka, dhimë shumë, unë jam me njëherë mbushën së të lotë, tip i prekshëm. A mund është jetosh pa muzikë? Pa muzikë nuk jetoj i dhëtë. Bashorti i mirë apo një babi i mirë? Babi edhe bashorti i mirë, të dy jetë. A me ndoni se një bari tepër për publikun? Jo, së me ndoj. Qka të bëzdis një jetën të ndë? Një jetën të ime, kom pak probleme në garderobë, edhe e që dikë mishë, me shku me një mbramje, të më sëpëdu këtë bukër, ndrëja, tjetërën. Qa që të i dhënë, zartë të kënu pullat dhe që përthynë? Kategori që lejtë. A me ndoni se muzika të ka si elfam? Po. A të pëlqenë trangujtë? Po, me pëlqenë. Qka është lumëturia absolute për ju? Gjithë shka është regullë. Po gaqa, po hajvarë? Po gaqa. A di mi lidhë këpucët? Po, këpucët a di lidhë. Kur ti lidhë shenë në ngishtin? Pa tjider. Qfar këngë i këndoni bashkëshortës në shtratë? Balada. A të këndonë do njerë me lënë bashkëshortën pa para? Ja, s'ka ndodhës. Jemi kujdes shumë për të më dhej. Qëfar akporti ke me vjerën? Shumë të mirë. A ju thirë shpesh në përsila? Thirë në cila, në darka, shumë. Të ka ndodhë më ta që i cëlla pullën për para me angër? Mëndë të thamë drejtë, e përshëndes shumë edhe në emision që më ka nej, jash zakonisht shumë gati. Së më ka dalu absolut nga fëmija. Në shtëpinë juaj këndon pulla apo gjeli? Gjeli këndë. Mësë po thua pulla të një, nështë apo tutësh. Gjeli këndë. A i hani vizet? Shumë. Qka të bënd të lumëtër? Të lumëtër fëmija, të një. A këndoni me si qela po mshela? Ka rrasë qela me si mbyllë, ka rrasë. Dvjen marrë për publikut apo? Jo, po të flenë muzika në shpirë, të ndinë vetë, në cikur... Sigur në dhejti. Po me arru testin të kënuhë me si mshela? Ka ndohë me arru testin, po prapë gjinë është dikon. A ki probleme kravata? Jo, s'kom problem. Sa para i fiton në darsëm? Po valet, për shemëll, ku, qysh, tek, me kon. Për hirtë të dashuris, a kështë përdor drogën? Jo, absolut. A jeni human dhe i dashuris? Po shumë. Cile është defekti juaj? Defekt? Nuk kom defekt. Zbesoje. Gjithë shka e original? 100%. Hera fundit kur jeni a Libanosur? Jo, heq nuk kom. Nuk më kanë thotë. Fëmijet apo muzika? E fëmijet. Muzika apo parat? Muzika, se i silë parat vetë. A ke menduar do njerë të bësh të latësa? Bëzëj si dhe të venë, dhe të ardhën. A nërvozoheni në komunikacion? Jo. Sa rrinë, absolut, nuk rrinë, asë gjë. Qëfa raport e ki me bakshishet? Me bakshishet shumë të mirë, alergjik. Si kja ana shumë. A lëndoheni shpesh në zemër? Lëndohena, tepi prekshëm. Më të preku në lëndohesh. Po me ndoj kështu në rast të kritike. Varet nga teme, për shemë, kur dëgjën një shka
dhemshme. I Gjakovës nuk je? Jo, jo, absolut. Të dashur miq, ne do ndjekim edhe një këngë nga Arbror Bashota, rikthehemi sërish në studio. Po para se të ndjekim një pikë muzikore nga Arbror Bashota, unë do doja edhe njëherë të falenderoj sponsorët të cilët e mbështesin këtë emision. Pra është garazha BDA e cila ndodhet në vajtë të Sangallës, ku mi pret pronari Besim Fizullov me një staf profesional. Po ashtu, unë falenderoj dhe Ujë Klokotin, i cili gjithmonë na freskon këtu në ambientet e televizionit të Syrit Blu. Do ndjekim një këngë, rikthehemi sërish në studio. Të dashur miq të programit Takim me Benin e pasaj atmosferë u rikthyem sërish në studio me Arbror Bashota në pjesën e tretë pra në rubrikën 3x3. Arbror, si se ceka pak më herë se jemi tani në rubrikën 3x3. A mund të na thoni cilët janë tri qaste më të lumtura të jetës tënde që i ki përjetu edhe më na spjegu pak për secilën?
atë lepturi që ke ndje. Dësha ke përjetu shumë, po trim matë veçanta. Për shembull, trim matë veçanta, kom pas një rast, një motër, kom pas smut nga të mori, edhe kjo ndodhe pa prit, edhe motra shumë dëpt keme shëndet, sa që erdhë nga e smundjene një gjendje të pahetshme, nuk leviz ke dot. Edhe për fat, nga kanë dihmu shumë njerëz, shumë tafërm, edhe me prindrit me vlezrit, e kem qu në Poloni, pikrishtu një kam qenë shëqru si motrës, ku qu motra në kam gëzimat madhë një jetën time, s'kam pasë. Rasti parë. Më thënë e ka qenë qasti me i lumëtër. Shumë i lumëtër. Po dy tjera të të kujtuat? Edhe dy tjera lindja e djemve, të me, shumë moment i lumëtër, qasti lumëtër, edhe i paharru shumë besaj. Garantë edhe momenti kër jem martu ma i lumëtër. Po, ka qenë. Për flasë për tjera të ema, edhe ajo kuptohet si pa tjetër. Andështë aki frikë pi kamerav që sëmë pëthu? Jes, se kom për ata prej kamerav, se normal lindja e fëmijëve, pa bashkëshorten, pa martesa i ka sjellë këtu. Cilet janë tri qastet më të hidhëruar në jetës tënde që ki përjetu, më në spjegu pak? Më të hidhëruara, për shembull, lajmi kur e mora për motrën, kam qenë dasëm, ka thirë prindi, është smut, ka qenë rasti prekshëm. Edhe hidhërua shumë. Ka ndodhën, ka rasti, hidhërush pjesë jetës, gëzimi, hidhërimi, këtu. Ndarjen nga familja. Po, sa arë që kanë pushim, dhjenë këne e është hidhërim. Shumë i madhë. Më bjeni e ndë një personit familjes? Ska ndodhë, dheri tani. Falendroj Zotin, gjithë shka është në rajo. Mi qëtemi pas rubrikës 3x3, si zakonisht ne i lamë hapsir dhe rubrikës emocionuse. Arbror, të njemi në rubrikën emocionuse. Ti duesh të shikosh në këtë monitor dhe të shojmë se qka ka përgaditur regjia për juve. E njef këtë, kushen këto në foto? Po, ishin dy prindërit e mi, baba dhe nona. Qëfar raporte keme me familjen, dhe më thonë, me prindërit e tu? Me prindërit e raporte shumë të mirë, shumë të mirë. Cilët jenë ato fjallë emocionuse, ato fjallë të mira që ndoshta s'kemoj t'ja thush dhe njerë prindëve të momente që në besë që në duke në ndjeku? Dashurin dhe të mirat në daj prindërve, nuk e dhja do t'na premten kova t'i t'ja dhërojmë, t'i shpërblejmë prindrit, që ka meritojnë. Së mjafton asgjën për prindrit. Ditë e natë, për shambull, me bëndi shkatë mirë, për ta nuk mjafton. Vazhdojmë me foton tjetër, një foto pak si duket. Kështë është? Është djali i Lirjani. Isha të dalë të shku dikon edhe i lashe robat një vesh vërëjethi. I kish vesh djali. Problem. Shkojmë me foton tjetër. Êshtë një foto familjar më dukët. Po është bashkëshortja ime. Bahotja dhe dy djemë. Ilirjani dhe Flerjani. Qëfar raporte ke me bashkëshortën? Raporte shumë të mirë. Është një bashkëshortë e mirë apo një nënë e mirë? Është një bashkëshortë e mirë dhe një nënë shumë e mirë e kujdeshme. A të përkronë gjatë karierës tënde? Ka përkro shumë. Deri këtu që akë marrit me dhimën dhe me përkrojën e bashkëshortës. Cilët jenë ato fjallë të mirë, ato fjallë që ndoshtë asë, së një këthonë asë njëherë, që i njënë ato në zemër? Ja këmë thonë, besoj edhe, ja thëmë, sot e kësoj dite, po e falendroj shumë për përkrojën për gjitha, për dajmeje, për profesionin edhe për jetën e përdeshme. Po thëmija, janë duke i shku rrugës tonë dhe atë, janë njësi në këndu ka përkë? Po, edhe djali i madhe, tash këndon, i voglis, besoj për të madhin po. A ti këndon këmë këtë tua shpesh? Këndon këmë të mija, edhe këndon këngë në gjabadari vija vija. Shkomi me foton, është një foto si duke të lezrit, motrat të... Po, jem lezrit lavë i madhe, i vogli, unë në mes dhe dy motrat.
Çka të kujton kjo foto? Këtu kem qenë në një restorant në Malishejo, në restorant Orla. Në një dasëm bashkë, me qenë se zakonisht në sezonë në verore jem bashkë me vlezri. Këndojmë krejt, me qenë se vlau në madhe kemë edhe sintist. Krejt jem të angazhu me muziken. Shkojmë edhe me foton e fundit. Kjo është votra e Lëriona, po. Cilat janë ato fjallë? Këto këtë votra kom një dashërit modhe ndaj soj, jashtë zakonisht veçanti. Kjo është Lëriona, po. Cilat janë ato fjallë? Këto e du shumë, më dhe më ngonë shumë votra. Më ngojnë krejtë, po kjo në veçanti. Halbror, si të duk kjo fot, kjo rubrik në fakt, është rubrik pak emocionuse, pak... Shumë emocionuse, si do mos për mua është shumë. A ndive do një emocion, do një... Di emocionë shumë, munges, di munges, prindrëve, lezrëve dhe otra. Po kjo fot të e fundim do këtë preki pak... Pak më shumë, bo. Mi qëtimi, ne dojlem radhen edhe njëre pa muzikës, të cilën në fakt në këndon këtu në studio. Arbror Bashota, rikëthejmë i sërish në studio, besoj se shikuesit tanë janë duke ndartë kënaqur me musafirin tim. E kuptova të vërtet, nuk e dua më këtë jetë, dikuj që ja fala zemrën, me kalon mua të shkret. Turo zemër, ti durom, kret halal, ja kisha bom, kret halal, ja kisha bom, me u këty qysh po vuj me mpam. Turo zemër, ti durom, kret halal, ja kisha bom, kret halal, ja kisha bom, me u këty qysh po vuj me mpam. Kisha vdek, sot kur banju kisha bom, let me këtheta jo vet, dora sa jo mu me mbram. Kisha vdek, o kisha vdek, sot kur banju kisha bom, let me këtheta jo vet, dora sa jo mu me mbram. A ka kul për këtë zemër, lotin ti mo me mangrin, po e shoq do not në ander, e s'po teren syte min. Turo zemër, ti durom, kret halal, ja kisha bom, kret halal, ja kisha bom, me u këty qysh po vuj me mpam. Turo zemër, ti durom, kret halal, ja kisha bom, kret halal, ja kisha bom, me u këty qysh po vuj me mpam. Kisha vdek, sot kur banju kisha bom, let me këtheta jo vet, dora sa jo mu me mram. Kisha vdek, sot kur banju kisha bom, let me këtheta jo vet, dora sa jo mu me mram. Shikus të dashur, ne pasaj këngë u rikëtujem sërish në studio, por ndarë intervistën me musafirin tim. Arbror, të njënimi në intervistën, po jo se ditë ndoshta. Momentin që unë të pysë, ti mundot pak të në t'i largosh fjallëve, po jo se ditë ndoshta. Por ndryshe, në që se bje viktim, pason dënimi.
Je dakord? Po, po. Mendoj gjithmonë ik fjalëve pa jashtë di ndoshta. I lindur në Korçov. I lindur në Kosovë. 7 plus 7 bëjnë 14, apo? 7 plus 7 bëjnë 14. A je sigurt? Pa tjetër. Mos bëjnë ma shumë ose ma pak? 14, fix. Ju jeni arbënër bashota? Unë jam arbënër bashota, Loli. Nuk jeni arbënëri? Arbënër. Mos po do me këndonë skena? Do të këndoj pa tjetër. A po do pare? Son të gratis. Dukë që thave jo, tuk ish. Son të është... Shka është son të? Gratis. A hi sigurt? Pa tjetër. Dukë që thave pa? Pa tjetër. Qëfar sy keni? Zi. Dukë është të kafti pas. Të zi, të zi. Dhan tha ki? E kam. Sha ki? Vodhin. Tatuazh a ki? Kam. Duke që tha dhe pa. Kam. A guzëm me thonë fjallën pa? Zdo të thamë. Kanë. Kanë dhe? A të fjallë. Cënë fjallë. Se dhe më dëtë. Cëllën? Fjallën ja? Se themë. Kanë. A të pëlqenë hajvari? Me pëlqenë. Kush? Hajvari. A je sigurt? Shumë i sigurt. Më duke që thave... Ndoshta. Se themë, se themë. Kanë. Se themë atë fjallë. Cëllën? Më donë pare, a thu? Zdo të thamë. Gratis për thua? Hitë zdo të thamë. Kanë. A jeni humorist? Po, jam, jam. Të dashur miq, si duke të dhera viktime, emisionit tha, po, jam. O mundu, ko gjatë ti largot fjallëve, po, si duke të dhera viktima, si undive? Tash mundesh me thonë, po. Undive, mirë, mirë, zjarë zakonisht. Pa tjetër se... Gjithmonë nuk shkanë të kesh. Pa mund shme pa thonë këtë fjallë. Pa mund shme pa thonë këtë fjallë, po, jo, ndoshta. Ne, si staff, si moderator i këti emisionit, po dënoj, pak jo shumë, a mund është me këndu një refren këngës parë që ku e ki fillu jetë karjera në tonë dhe të kujtohët, dhe cilën këngë ki dorë përhet parë në skenë? Skenë? Shamë me... Dhe ka dhe i ke kinis për e moshës 5 vjeqare me këndu? Po, moshë 5 vjeqare, po. Dhe cilën këngë dole përhet parë në skenë? Në dasë ma kem këndu zakonisht atëherë këngën Thret Prizreni, Ori Shkodër e shumë këngë tjera. Patriotike ka pas këngë. Mund të këndoj cilën, nuk është problem. Live? Live. Në e një refren të shkurt. Hej, Thret Prizreni, Ori Shkodër, hajde të rinë se te ka motër, e Redursin dhe Tiranën, se në shtu e egzojnë anonën, unë traspeje dhe gjakov, trenis lapje dhe rrugov, jenë deqani e Mitrovica, ka qaniku e kamenica, jenë Gjiloni, vjenë Prishtina, Ferizaj e dhe Klina, e në syri blue, se bashkurina. Falemderit shumë, është knatësit jesh në syri blue. Falemderit edhe për juve. Vic pak dyshova kërë përmene Gjakovën, sa dhe koqë kërë kështë e vesht është. Jos. Mi qëtimi, ne dojlem radhën edhe njere pa muzikës, të cilën në faktë në këndon këtu në studio. Arbënër Bashota, rikëthejemi sërish në studio, besoj se shikuesit tanë janë duke ndarë të kënaqur me musafirin tim.
veç e imja ti do tjesh, veç e tha me zar, e të shira që i kem, e shka kishe dy. Unë jam aje që li plasojmë, sa për mbyllë syt. Unë jam aje që li plasojmë, sa për mbyllë syt. I thua e nanës nanem, jam pjallë pa beranem, ma të mire, ma të sinqert, vështirë kishe nxet. I thua e nanës nanem, jam pjallë pa beranem, ma të mire, ma të sinqert, vështirë kishe nxet. Ose on the you know and I'm hiding up in some of them.
kani kotra kijem, uri me gurime, për qiftin e rim, ajde ta pim saltem, kani kotra kijem, po u trashe goshim, ju o qiftirije. Do t'mi qëllë shok, na unë bu shoporim I dhe dhalja kide, pra shekove t'jallim Ajde t'a pim saldem, ka një kotra kijem Urime, urime, për qiftin e rim Ajde t'a pim saldem, ka një kotra kijem Urime, urime, o për qiftin e rim Jemi rikëtuar tani në rubrikën e para fundit të këtë emisioni, pra në rubrikën tema jote. Arbëror, tani jemi në rubrikën tema jote. Ti duesh t'i përzgjedhësh tri tema dhe të flasësh për se cilën nga njëse qka është ajo temë për ty. Je d'akord? Po tjetër. Vesh më si këshërë temat? Jo, do t'i përzgjedhë. Që listit edhe përzgjedhë? Ska problemi, përzgjedhë pak edhe një do t'a marrë. Me radhë, me sëmëj me qëllë. Ka në këto momente të dashur miq që ne jemi duke hapur temën e parë dhe të shohim se çfarë teme ka rënë arbërori, është si duket paraja. Parja shkon te parja. Alergji. A të ka ndodhë dinar me metë pa pare? Jo, së më ka ndodhë, se zakonisht jem ekonomist, më ndoj i kështu. Së mësës më ka ndodhë, po zakonisht. Bargja i kemi dikuj me para, atë ka metë. Nuk besoj si i kom metë në kuj, ndohë si i kom marrë dikuj për shamët, për bërgjë nuk besoj si i kom metë. Parë me të lip dikuj shja i jep? Po, jep, jep. Një 50 franga me jep? Pa tjetër, pa tjetër. Dolmi të tema, qka është paraja për ty? Por, paraja për shamët është nuk jetohet pa to, mendoj. Por, nuk është për shamët si paraja gjithë shka. Po, krejta me paras mund është mi blej. Jo, nuk mund mi blej. Po, që ta thamë nuk është se është gjithë shka për shambull, po, një shka është kuptohet se... Diranët balë të sheshme. Vazhdojmë me temën e dytë. Cële është tema dytë? Mordim këto. Shurëm se cële është tema dytë. Tema dytë është jeta. Qka është jeta për ty? Jeta është rëndësishme për mu. E kështon rëndësi jetës? Pa tjetër, se kështon rëndësi. Se jetojmë të lumëtër. Jeta është ka momentet optimiste. Ku ki parodhë dhe me jetu jetën? Po, pa tjetër. Po, së të thëtë si vetën parodhëja, po. Besoj si ashtë është. Kur ki din me jetu, varët edhe të koha. Co ki koha. Co dhe nështë kora si ki varë, zë dushë, për s'ki ko. Pëzdi me jetu jetën. Jo, s'ki ko, mjaftushme. Se i edhe din me jetu, për nuk ki ko. A dhe e me menagjo mirë jetën?
Pësoj si po, menagjeri mirë. Shkomi me temën e tretë dhe të fundit. Për zifë. Fundit, e mbjëllë. Ta në qojmë se cila është tema tretë. Tema nuk e po të kara një gjoker. Në metin kur mësafirve ta një bje gjokeri, ne zakonisht të këto qoste, në faktu momente e shtimi mësafirin me të regu dënjim përcoleta, adin? Përcoletas. Me ke ndu gu lajf, po përcoletas. Së përdi që me të regu. Një, do është me të regu dënjim përcoleta. Dënjim fore, dënjim diçka që të shkam. Ose dënjim imitim. Një imitim, imitoj salivirishën. Të shofëmi një sekuensë të shkurt. Zotin Nano, ditë e mërkur, ju garantoj sigurin. Pasi duket në zgjedhje hopët. Fati. Të dashur miq, pas rubrikës tema jote, ne tani jemi në rubrikën e fundit e këtij emisioni, pra është zorfi sekret. Lusë njëri nga bashkëpunëtorët e stafit tonë të na sjellin zorfin sekret dhe të shohim se cilët janë ato pyetjet që kanë arritur për mosafirin tonë. Të dashur miq, si të cek edhe më herët, në këtu pra në studion tonë vetëm ka arritur zorfi sekret, janë dhe kam këtu në dorën time dhe jemi duke shikuar se qëfar pyetje kanë arritur për mosafirin tonë. Besoj dhe shpresoj që mësafirit tonë nuk do t'i ngjel hatri kur t'i parashtroj këto pyetje. Jo, absolut. A ki probleme mësafir? Pse sa herë kur t'ka nërë mësafir në shpitë tonë dhe i ki ndru pantollët? Këtë rast probleme mësafirë s'ku posë absolut, po pas ke po një informohë të qka, kanë dohë, kam qenë në zënë si shkelqyshëm edhe, kur kanë orë dhe shokët babit për para, edhe hina ju fola, se jene a një finjër mirë se kene orë dhe më dha një bëmbën. Edhe shkova e drova të e shatë njerë, i da i fola prapë në vend vlavë tjetër. Mësë për tjerë dhe një pare. Ta drova sa dushta se s'ka bëmbëna. Bëmbonat i që kanë të buta për të fort? Ja, bëmbonat të fort, dhe të mirë, asë i me shtakë, shtu po, s'kisht dhe ma. Vazhdojme me pytjen e dytë, qka të ka ndodhë me mikrofonin, pse ke harru mikrofonin? Pse të ka ndodhë milicia? Vjetën isha në dasma, në karkes e sezonës, dasëm ditën, dasëm bramje, dhe përshka këtë të fejertaf shumë të maja nga dasmort, u damë në dy grupe me vlezrit me motrat edhe, isha një dasim ka Gjakova, për e kësha hru mikrofonin të vlavë në makinë. Edhe u njësa veshkuve marrë edhe të vëzit pak shpejt të igra makines. Hop, milicia për para. Milicia për mrapa. Ma kështë në dhejës në dritën më ndalu, ndalova, edhe ma shkru në të kjetën talim, te kalimi... Shpejtësis. I zdisa makinave. Për me shku pak me arrit ma shpejt me marrë, ma bëndë një denim, edhe prap, kër ma bëndë denimi policia, e njësa ma gjinën pak shpejt, edhe një denim tjetër ma kanë po për, për, si, kom, gasë shumë, për shlajf, si, kom shlajfit, dy denime. Pitutës mikrofonin e harove? Mikrofoni kushtaj si kur me blej e krejt, ri. Vazhdimja me pytjen e fundit, qëfar të ka ndodhë me flëtru me balan? Pse ki fubi, pse tu tesh me balan? Mu më ka ra me dhëtu shumë me aeroplan edhe ka ndodhë, për shembull, ka pas turbulenca edhe tash tutna. Ka shumë një 15 minuta ka zgjatë ashtu, se di ke kërkur që ka pëndodhë. Ti pi tutës e njëse me kënu? Edhe shumë tuta, së bëjke punë dhe fselot me kënu atë. Shumë tukë të frikë e madha. Ta shpërqef
shkoj me makinë, se pa tjetër do të në avion prap me hypo, shumë tutë. Tutë rrë. Tutë rrë. Të dashur miq, ne këtu arritëm dal nga dal këngë pas këngë, rubrik pas rubrike në fund të këtij emisionit. Besoj të dashur miq se jeni ndarë të kënaqur me mysafirin tim dhe me bisedën të cilën e ndam. Edhe një herë, Arpënor, falenderoj shumë që ishe pjesë e programit Takim me Benin. Ke diçka për të thënë, për të shtuar? Të falenderoj edhe një herë përzemërsisht ty Beni dhe televizionin Syri Blu është një televizion shumë i qelluar. I uroj shumë suksese, i falenderoj ty dhe stafin, dhe i uroj shumë suksese. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe prej teje. Të dashur miq, ne këtu dhe mbaruam emisionin për këtë javë, po unë do doja edhe një herë t'i them diçka se por pas kësaj jave ne mbaruam edhe këtë emision për këtë sezon. Shihemi pas pushimeve, rikthehemi sërish në me emisionin Takim me Benin me shumë surprizë. Ndërsa ju, miqtimi dhe shikuesit të televizionit të Syrit Blu, qëndroni edhe më tutje me programet e radio televizionit të Syrit Blu. Shihemi në shtator më të fort me shumë surpriza me emisionet tjera. Deri në pushim, nga unë Arbe Mehmeti, ju uroj pushim të mirë, ditë të mbarë, vikend të mirë. Miru pafshim.